Zot, çka thon, ja javdi pasha. Pas ka met Shqipnia në vasha, qysh se sle ka mren një djal, na të vranin mu e sot me mdal, na të vranin, na të zez tërthore, kumben shkret sahar mizore, kumben djer sa tok gratëqore, kumben vithnat pa bakti, veç prej cubave të malit zi, që po vrasin djel në dëri. Që po djegin kulla e stane, e po thajnë ka zemrë nane. Po knjazi ke cetina, kalshu e cubat ka vranina për me vra, ata e për me pre, për me djeg gurë dhe, veç sit nis degam me ne. Pse dushmani ashtu i nërsy, tok të mretit për me imsy, për me imsy e me i rëmy. Një djalë botër të me ishla, pa që me ilan tamen me fsha, pa që me ilan motërën me kja, të miren motër, eu pavla, e në vranin, unë kjeqë të e qitun, cubat kënjazit për mja pritun. Por mu e djalë nuk më ka qilue, e në Shqipni një djalë drague, cilit mos t'i dhim se tjeta, për daullet e trojet veta, fort kërkova e s'mund dhe gjeta. Kështu, ankoj, pasha Turqeli. Oso kuka, e paskani, paskani, po, e ken ka i dhnu, mësyladoren paskaqu, me qitën pashën ka menu. Ori urti, kur nuk ngutet, prej burnis e jo prej tutet. Prandaj os janë dali doren, e as me nxjerr se xuerë mizoren, flet cylaut, çatalu, veç pa i fol, smuj me udhru. Avdi pash, ma ka dal, mos e thuj dy herat fjal, se për din e për iman, të baj si t'kjaj e zezanan, të baj që t'kjaj, pa e gjel t'y nana, pse në Shqipni i ka djel m'sizana, që për mëret e trojet veta, nuk u dhim se t'gjaja e asjeta. E ku i lyp bes e burnia, ku i lyp mreti e i lyp Shqipnia, këta mat part janë fusht mejdanit, këta mat rept janë bal dushmanit, janë qelik për tep taganit. Marre vetit kur si lam, pa kësul në kry, pa u pa në kam, na për mrete për atë dhe, për kanun, për bes e fe, zdruem me ra, ndër pre të thyeshme, zdruem me msy, kalatër rmyshme, e ka do që të birë shqiptari, shkon rufeja, tunes zhari, pushk e bes, pse na e la i pari. E ti tash, vjen këtu e na thue, se në Shqipni një djalë dragu, që për mbret e trojet veta, nuk i dhim se gjaja sjeta, fort kërkova e s'mund gjeta. Por s'ke faj, pse zani zi, a i ka dal po për Shqipni, qysh se erdi pasha Turqeli. Por, po i lam tash në këto fjalë, në vranin që, unë jam tuj dalë, cubat kënjazit me t'janal, veç t'i lypi unë 20 vet, po, djelën të let, që t'desin, ku t'zatesin. Si mund t'lejnë, veç e në Shqipni, e po tap, bes në Zotit, se pa u djeg, unë flag t'barotit, s'ka me ulshu për gjallë vranina. Afti pasha, kënë ka quë, osës dore një ka shtërguë, aferim, bre oso kuka, se ty të thot fjala dhe duka, që ke le një sokol malit, zidh ku tjetë, po, pika e djalit,
dhe delti nat ranë zboke, nat vranin ku të zezat loke, që kanë mlu e u djelmë të ri, që kanë këthy e rejat në gjini, janë tujtë prit si drita djeli. Foli pasha puzës cukalit, në krytjavës djeli kur u qu, për me shnrit mbi kobet sheklit, ku e përbuzën e shuën e drejta, qaf skalas, qe, qeta osës, po me rrugën kavranina. Qete vogël, por kreshnike, 20 vet, mos janë me të njehun, djelm të zjedhur, në malen vri, jo për duk e për pashi, po për zemër e trimni. Oso kuka na u kapri, oso kuka i rfe prej qjelet, shoq nuk ka vranët e kthjelet, oso kuka një lektarit, pash më pash po i vjen pazarit. Në gjitë më basti vjen shpata e dekës, sokotona i kurit lekës, sokotona si valbona, larkë për mënd këto male tona, si për buk në shpitit ngranme, si për pushk e best të dhanme, thonë se i ka një tri nishane me fermane, për shërbim që i boka mretit, këteja nej valen e detit, mrapa i shkon, qaj birit mirit. Taro plumi i jegumirit, ma ne i vinë dy remi zore, dy djel moqa prej zagore, ka qel doda, ker një gila, rritun mocë si karafila, heu bre oso, oso rfeja, shkan me than dy vasha treja, shkan me than dy bianane, nato mrize e nato zane, kur kërcunat kan meni, se ke zjedh dy dhandra tri, me i përpjek me mal në zi. Po a thu e një njatë kimet zi, që e ka balin si sini, që e ka synin si duhi, që i ka shpatlat si njari? Aj është qok i marë koldinit, prej kabashit dugajinit, trim i qartun, trim si zan, i patat edhe i panan, dygur në gjithë thonë si kalan. Por mbas këti vjen qeta tjetër, do matri, do prap mat vjetër, por gjithë mocë me trimni e bujari, veç për duk e për pashi. Danë manshej një jupë që haja, galokeqje si nanaja, vuksan gjelje me të zeneli, e ndër gjithë por si hyldrite, preng markola prej mirdite. Lypë për push ky e për pleshni, qmerë prej shkodren për shkopi. Veshe math, e marm shtërgu, thu se krush po dun me shku, një mas një po i bin pazarit, si ajo re që prej t'i varit, në gjitet zi tërthoreve tona, për me shkrep nda kohë nga evona. Dhe kapen, mat bregbune, ku një lundër u reshtuene, ven në lundër gjithë kur dzun, rëqas ashtë lundra e veli une, dhe njës ashtë por sire, tu qavalen për liqe, tu qavalen kavranina, ku po bate namë cetina.